mirë mbrëma të ndëruar zonja dhe zotri. Në të vërtet më duket sikur ju të larkë kur ju drejtojmë në të mënyrë, sepse ju jeni të gjithë shpirtra të lirë, jeni shpirtra poetik. Dhe është një kënaqësi e veçantë që të jemi së bashku në këto ditë që janë aspakt të përshtatshme për të mbledhur së bashku, me gjitha të duke ruajtur regullat edhe duke respektuar ato, besoj që së bashku të shkëmbim eksperienca tona, dëshira të përnatur e të shkuajtit, shpirtit apo gëzimet dhe shpresat që ne kemi dhe me të cilat ndërtojmë gjithmonë ëndra tona për të ardhmen. Është një kënaqësi dhe rast i veçantë dhe po e vlerësojmë të tillë që në këtë ditë dhe pas kësaj mbylljeje të gjatë ne të kemi mundësi të komunikojmë me njëri tjetrin. Faleminderit jona shqiptare, Zamira Korace, që pati dëshirën, fantazinë dhe kurajën që të na ftojë në shtëpinë e saj, që me këtë rast është edhe studio e ansamblit Jehona Shqiptare. Pra është tamam një familje, një shtëpi e madhe që mbledh rreth vetes artist kryesisht, artist të këngës, të valles, por edhe të poezisë. Artist të poezisë sikurse jeni ju dhe është kaq përgjegjësi të komunikosh me ju, të parazohesh me ju. Megjithatë kam këtë rast të fat që të prezantoj, kam nderin që të prezantoj pikërisht këtë antologji poetike kombëtare të Jehonës Shqiptare, pikërisht me veprat tuaja, me frymëzimet tuaja, lirikat dhe dëshirat ëndrat poetike të shkrimtarve, të poetëve që kanë në zemër vetëm dashuri, paqe dhe mirësi. Faleminderit zemrave tuaja të mbrojtura. Dhe përpara se të nisim të shpetem këtë antologji, do duhet të teksoja se ky është një muaj rëndësishëm për Jehonën Shqiptare, sepse shënon edhe 13 vjetorin e themelimit të kësaj shoqate kulturore artistike. Pra, Jehona Shqiptare ka edhe ditëlindjen sot njëkohësisht, edhe antologjin e tretë në radhë, pra vitin e tretë në radhë që boton këtë antologji me poet të përzgjedhur që janë miq të Jehonës Shqiptare. Le t'i urojmë gëzuar Jehona Shqiptare, gëzuar Zamira Korace dhe gëzuar familja që e mbështet dhe sakrifikon që Zamira dhe Jehona Shqiptare të bëjnë organizime dhe të japin këtë produkt artistik për të gjithë dashamirët që nga fëmijët të rinjtë edhe ne të rriturit, po themi. Faleminderit Zamira. Faleminderit jo. Faleminderit. Në këtë mjedis kaq të ngrohtë. Ma gjithva, jo kam shumë gjatë. Dhe le të shkëmbejmë me njëri tjetrin pikrisht vargje poetike nga kjo antologji. Vargje poetike që kryesisht janë kushtuar dhimbjes, tërmetit që plagosi zemra tona dhe shumë nga vlezrit dhe motra tanë. Ne nuk kemi më në mesin tonë, kemi shumë familje, paqadi, mbi krye dhe edhe këtë hallë ma tani me virusin e të tjera, por me shpirtin tonë, me zemrat bashkuar, me paqen, mirësin dhe solidaritetin për njëri tjetrin, pa tjetër që do t'i ka përcjellim të gjitha. Besoj dhe në fletën e këtij libri, këto mesazhe të rëndësishme përcjellen. Do të doja që ta kishim një bashkëbisedim dhe një komunikim fare të sinqert, spontan dhe të vërtet me zemër. Do doja që vargjet e para të përcjellte një zon ose zonjush që është pjesë e këtij libri. Do doja që ta nisnim me ngrohtësinë dhe ndjenjat ambësore të një gruaje që ditë përcjella kohë, ishtë të ngrohtësi dhe dashuri. Nuk kemi një program të përcaktuar, pra kush do të dalë edhe të japë mesazhin e ti me vargje, dhe është kënaqësi dhe nderë, falënderit, falënderit, le të dëgjojmë disa vargje të përzgjedhura nga zemra, nga zemra dhe dëshirat më të bukura të një gruaje që ti i përcjell ato aqë më tepër nga shkodra, ti i përcjell ato me fuqin e shpirtit dhe me lartësin e artit që vjen nga këtë djepi kulturës nga shkodra. Pa tjetë im të mikrofoni, por përmes këti valor, mundet që dikush që është më i gatshëm dhe më po. Po pra, nuk po lidhet interneti. Po, aki visha.
që vjen nga kuksi. Është një burë kuksi, një burë me emër dhe me namë që vjen nga dobise aq plenare dhe aq me tradit të shkëqyër për të gjithë në shqiptarë. Urdroni, atër. Idë. Kemi pas orientim për problemet dhimje kombëtare, si që është puna tërmetit, ose probleme kombëtare. Unë, duke qenë se jemi kuksion dhe jemi kufi me Kosovën, me Shqipërinë tjetër më tonë, kam shkruar diçka për Kosovën. Titullohet, djemë të Shqipës në QK. Që një shekull në diqarësia, s'mi shekë kush plakët e mija. Rojë në stalë si ujku e dhija, ljumë gjaku në trojet mija. Sa një malë hipokrizia, mes të Europës kolonia. Ta një bota është zhjuar, shikon bishën e tërbuar. Jam shqiptar, bërzen Serbia. Jam shqiptar, indar nga fëmija. Jam shqiptar, u digjet shpia. Jam i hujë në trojet mija. Jam fajtor se jam shqiptar. Jam fajtor se sëroj si varë. Jam fajtor për gjuhën time. Jam fajtor se s'durej krime. Gjaku i kush në reqak e kanë gritur urejtën në flak. S'duron shqipja, jo, ma lugat, duke vrarë fëmijë në bark. Slobodan të plaqin sytë. Mos kujto se ti më ke mbyt. Jam i fort e jam vital. Skurse gjakun për ideal. Djem të Shqipës në QK, e bëjmë vdekjen si me lej, derdhin gjak për liri, për ta bërë kombi një. Faleminderit. Faleminderit klubit dhe pikërisht Kosova, ndoshta është kryer fjalë të kësaj antologjie. Përderisa e nisëm me këtë vargje dhe do të vijojmë me profesor Shqiptik Dinaj që vjen nga Gjakova. Faleminderit profesor dhe faleminderit që keni marrë udhën të vini nga lart. Është një kënaqësi dhe madh gjithmonë Kosova për ne. Kënaqësia dhe madhi është për mua. Përshëndetje të nderuar profesorë të fjalës së bukur artistike dhe të mendimit shkencor. Vërtet nostalgji dhe mall pas 3-4 muaj që takuna bashkë me ju. Edhe unë kam krijuar një poezi që i kushtohet viktimave të tërmetit në Shqipëri dhe e kam titulluar Apokalips në termës natë. Më ndimo, klithja dhe uimi plakosur në zi. Në rënojat e ferit valivitëshin shpirtrat e gjorë, jetë, avdekje. Pakuj, zëri voglushit shtjeri dhejnë, shtërëngojnë grushtin e vogël në byllë sytë të këmbët e mija. Dua të shoh bijen time si fle, ku me qoni? Me leni të qetë, në byllë sytë në nëzeza rëzovë. Jo nuk të lejoj. A shef një pitim si rritet, mburoj në kataklizme në të zezë gjyshja bje të rorë. Me pritë edhe pak, po ndjej frimarjen tënde në ngurë në rënduar nga motet natën e orligës. Jam këtu, në këmbët e tua rënduar nga pesha fatligut në ngërmovat e mortit. Ma heqë atë gurë në bikok, ofshama burit të ndi dhemë. Zëri drithërus shuen nga dalë frimarja zbejnë në brinjët e ngrira. Ku me je? Në shtatë palë rrath dhe gërmadhës e ferit gërmoj me gishtrinis të gjejtë dot, loti me ngrinë që palat e akullëta. Nga thëllësia rënojave e hoj zëri shpirtit e ngrirë, me kujtonin e dritën e shpirtit vërbuës, gjashtë toka shqiptare me ebu. Takim poetik dhe me sigurit që dhe një rëzblati, prengjina për një kaj. Rekonit. Në shpeshërisht të bloku parë, të shush bloku i shala. Pa e tivaj. Atëherë, unë në dhe shanë në kurbet, kura tërmeti. Tërmet në toke na, vargi lirë në dialektem. Lajkë prej teje toka jeme, ta njeva dridhin e gjamen, ta njeva dhimen e mortin, trënditjen derin palcen tame. Ta dhe u kolonen a i gazep,
kockat një me filiza tri, brit ma nën beton e jasht, nanat tu i thirë thmit. Një zëtë e din, sa më lim të shpirti, muri i myti ferishtet e ndjep, pa më shirë, në të zbardhën dritet. Lajk prej tejet kjava si thmi, fryma më mua ratën shtrat, kur mon halvedin se kam ni, që smujta me të gjinë një aty. Bive tu me ja ushtë në shkryt, me ofshi lotin vlazëve të mi, me i forcu nanat e motrat, të mirat veshën kërimit zi, me ja u pushu dihamen e thedh, me i marë fort në përqafim, foshtjet me i futën gjinin tem, me o mjeku plak trupave të njom, pa u rita la, ata djem të vegjel që u hoven, prej katit pest, me i prit unë njëtë nërkra, toka jem e shend, nën Shqipni, një gjam u shloj në të kolaps, kur posh bashkime mim prej vlezenve, tanë shpërdam marë botë se migrant, Europa krejt, deri Serbe, Malazeze, Grek, Turk, Gjerman e Italian, kush nuk erdh, e për gjithë shka në pik dimit në u banë kra. Pa davim, sa shpirtë mlej, edhe kush nuk patonan e mirë, edhe të fund me në këshat, dhurun tesha veshe math, he e pia qadre mbuloj, ajo dashni ma letësoj dhimen, mla pache, mla forcë, mlullit tana i tërmet, e unë smujta në festat mlat mujt në nërë, me të histori e në zemra i gazep, nuk të thamë gëzum, as kërkush, as të urum, as për shumë vjetë, mos së zotë, e lamen lot atë gjak që u dërë, ata shpirta që u fiket pa fajë, ku ku me sytë mëllë, e në tamblin gjumë, prej largu luta, e rashen gjoj. Kretë verem prej popullit temë, u lashë zotë i vetë, e u lashë forca nana e motra, me shpresën e besimin e malë, a i trishtim, kur më su këtheftë, më su paftë ma a i sikletë. Dhe në këtë takim pa tjetër që kemi edhe diçka tjetër, kemi edhe këngë do të gëzohemi së bashku edhe për mes tingujve të këngëve tona të artistëve ta. Por le të ndjekim edhe një tjetër poezi, ndoshta do të theksoja që kur poezit janë të gjata mundet edhe fragmentin më pikant të saj të përcjellim për kolegët tanë, për poetët e tjerë. Aziz Bytyçi, Falenderit Aziz, gazetar i mirë njohur, vjen nga Kosova gjithashtu dhe ka dy vargje për është nasip atë që e djem të gjithë për përmeti që të rondit i zemrat e mbarë shqiptarëve më do. Falenderit është nasi urime Shqiponis dy krenare, o Zamira Kuranqa, për këtë eveniment asë madhështorë. Nuk na trembë të rmeti, tundën tokat, tundën malit, si rënoj këthejet shtëpia, kërkon dim nëna dhe djali, edhe guri qanë nga dhimbja. Vjen karvani largë nga kula, tër Kosova, po zgjat duart, sy i nanës djekë si furra, loti rrethka papushuar. Jemi pranë vëlezër e motra në gëzim e në morte, të marvesh e mbar bota, bashkë do jemi për gjithmonë. Po heshtë baca, kur shëplag, lok janë danë në bukën e majës, ne tërmetin me nëntë balë, supët tona janë maja malësh, nuk në tremë, shkun më lufte, mbetën bashkë sigur kalaje, pesh dheu morën supët në përshqepa për balëve. Vjen tërmeti si kulqedra, kërkon foshja, foshnja kërkon vatrën, jemi trupa me dy zemra, fitimtar që mundim natën. Falenderit. Aziste tani një tjetër poezi që i kushtohet fjalës, forca e fjalës. Pra me fjalë dhe me shumë dashuri ne mund të zgjidhim të gjitha problemet dhe mund të përparojmë përmes mendimit, diskutimit, debatit dhe pikërisht frymzuar nga fjala Lola Shehi, kjo poetesh që vjen nga Lushnja, do të recitoj poezinë e saj me Me fjallën kam nërtuar shtëpiza për shpirti, portret e zotash me karën. Ka ndodhur shpesh me fjallën të grindem, ka ndodhur me fjallën të kemë rënë dashuri, për shpërimat ka ndodhur të më kthehen në fladë, një loj më janë këthyër në stuhi. Ska ndodhur kur me fjallën të bëj pazare, e kur pazare me fjallën nuk kam bërë. Ka ndodhur para fjallës të ullë në front heshtje, dhe heshtja më pas më ka plagosur me fjallë.
me fjali që ndisa të gjitha dhimbjet, që ndismat që më stolisë në sëri e paj, ka ndodhur që fjalët më kanë ndjekur lavë, kur mdoj që nashtën, më bën akullnaj. Me gërma i fjalë u thurë ahim në dashurive, dashurive që më dehën e më marrosën me fjalë. Shkrova muzikë mbi pendë shtektarësh, u këndova një nullë krojeve të bardhë. Me fjalë kërkojmë të bëjmë politikë. Politika e fjalës nuk lanë zirë në balë. U deshën lumë më e në gjaku të vinte liria. Liria është e shenjtë, pos shenjtë rohet me fjalë. Dhe pas Lolës, le të gëzojemi së bashku tani me një këngëtare që është mikesh e jehonës shqiptare dhe një artiste e njohur për interpretimit e saj aq originale dhe aq të bukura që gjithmonë trokasin tek këngët e Veriu, tek këngët e lirika e Veriu ton. Ajo është Kristina Ndoja. Nga libri, kam një mendim timi, nuk e di a është dakord presidenti e shoqatës, zonja Zamira, që autorët, shkrimtarët, poetët tanë të mund të shpalosin këtu edhe të tjera poezi nga repertori i tyre, pra ju vetëm këto që janë në antologjin tonë. Pasi kryesisht këtu jemi ndalur tek Tërmeti, por ndoshta duhet t'i këndojmë më shumë shpresës dhe gëzimit e dashurisë. Le të presim Meri Moza, Moza Sheku.
Moza është një poetesh me libra dhe saj, por që në të rast është përfshirë në antologjin e jehonës shqiptare. Faleminderit. Përshëndetje të gjithve, ju faleminderit që jam pjesë e juaja, ju uroj të gjithve punë të mbarë dhe inshallah në të tilla gëzime u takofshim gjithmonë. Ashtu si gjithë ju poetët e tjerë, edhe unë, shkruajta një poezi për Tërmetin, sepse kshu ishte tema, Dora e Zotit. O Zot, mbaj i dorën për këto njerës të mjerë, që i lej për jashtë e i lej pa derë. Ngri i dorën, Zot, e lutu për ne, ishim shumë të mjerë në të shtrentin atë dhe, shumë të raskapitur, lodhur këmbë duar, edhe ti more Zot në pas ke haruar, dukemi si kompë, dukemi si adhe, por duam një të shtyme dhe bijem për dhe, përse o Zot e dridhe këtë vënd të bekuar, duket si pesash, si me qëndis me duar, në mesin e natës në ndritën e hënës, bërët që të dridhet fëmia në barkun e nënës. U dorzuan bura, u dorzuan gra, edhe foshnja e vogël ja rëmbeve nënës në krak. Sa familje ngelën, jashtë me barkun thaltë, a thua Zot pas mi bërë kaq mëkat, se që i more njerëzit i përpiu dheu, qëpar pate vendosur ty, toka i rëmbeu. Mbetën njerëzit jashtë ashtu të si të vrarë, në netët pa gjumë, i gjenë duke qarë. Dikush jam për vajzën, dikush jam për djalin, dikush jam për nipin, dikush si adim halin. Ditët edhe netët rjedhin por si lumë, zdihet në këto ditë dimri se kush ka halë më shumë. Faleminderit. Ndoshta për herë të parë, në tre edicionet të antologjisë, vëre se është edhe pjesëmarrja e të rinjve. Ta vjen me libra në duar, më bën shumë përshtypje dhe do doja t'i prezantoja për pjesëmarrësit në këtë takim. Faleminderit që ke ardhur, faleminderit që je bashkuar prej trimave me kaq eksperiencë dhe përvojë dhe mund të prezentohesh për kënaqësinë e po, nga vini dhe në cilën shkollë sot. Përshëndetje, jam Edonis Bozhala, vinë nga Kosova, përkatësisht nga Banja Malisheves. Gjithashtu desha t'ju falenderoj shumë për këtë organizim, këtë mirëpritje t'juajën që na keni dhuru. Edhe jam 17 vjeç, fakti bëj 17 vjeç, mirë po mund të llogaritem si i tillë. Më falenderoj shumë. Poezi kam shumë nuk u ndicën me përzjell, mirë po kam qef pak shpresë më dhon. Edhe pak dinjitet. Poezia titullohet, do me thënë, kam pasur në limir, po titullohet je ti ai që ti do. Gjithçka që bën, kufizoje. Je ti ai që je ti aj që do. Gjithçka që bën, kufizoje. Dashurin që ti ke, vëroje. Atë që posedon, vlerëso. Atë që se ke, ti është haro. Diçka që e dëshiron, mbaj si pikë synim. Kur jam të mërzitur, bëu ti argëtim. Nëse nuk ta vlerësojnë, je përgatitur. Mund të të gënjejnë, së shte papritur. Nëse të shikojnë, shtrembro shikimin, mund të ta tregojnë udhën, t'i e gjenë vetë këthimin. Kur mundohen të tradhtojnë, i besnik, edhe pëse së të do, bëje mik. Nëse gjdo kund dikush gabon, ti thjesh mëso, e nëse të gjithë të qeshin, ti serios qëndro. Dishka që të bën kurios, provoje, shprehi në keqe, largoje. Diçka që të pëlqen, ruaje, ajo fjalë që të ngeli në zemër, thuaje. Bëj ti rregulla si ty të përshtaten, praktikoj dritën, praktikoj natën,
do jesh tjetër, tjetër njëri, do kesh karakterin tënë që s'do t'njep të psi. Vlerësuar për poezinë e ti në disa festivale, kombëtare, edhe mëtej, vlerësuar kudo dhe përshëndetur për poezinë, por është edhe këngëtar Perikliu, po bëj një biografi më të gjerë për të rrëfyer se është një artist i vërtetë. Faleminderit Silva. Po, do recitoj me Silva. Edhe këndoj, nuk e kemë shumë probleme. E di që do të mbash. Atëherë, faleminderit, faleminderit që keni ardhur. Faleminderit dhe urime në takime të tjera. Poezia ime titullohet Parash për mbire. Lëkundet toka dhe zemra refort. Përlotet një kom në 30 sekonda. Nga gjumi me ëndra disa su quen dot. Ju ngele të heshtur në nërënoja. E, erda ju pash të fjetur. Bisedova me ju vetëm një qast. Lot, dhimbje, që nuk pash. Përse këtu në botën parajs. U lukun toka dhe u bë kërdia. U shembën shtëpije dhe palate. Sa njerës kemi lënë duke qarë, sarohet kur gjema e kësaj nate. Atje i lanë të gjitha dashurit, lotin e syrit për këdhelu në qëpalla dhe flamorin e gjysëm shtis, ngritur guximshëm bigërmadha. Ju nuk në falni dhe nuk qani për ne. Sa keq në vjen në besoni, këtu është parajsa për mire, këtë parajs mos e ndërroni. Ju falenderit. Dhe këtu pran kam një vajzushe, një bukuroshe, Ariola Koleci, Aurora Koleci. Aurora ka dëshirë dhe është gjithmonë pjesë e jonës shqiptare, ka dëshirë t'i përshëndes poetët, poeteshat, me një këngë që ajo përqen shumë dhe e ka duar trokitur gjithmonë. O me dhe. Një këngëtare. Kristina Ndoja është jo vetëm këngëtare, mësuese, një edukatore e brezit të ri, por edhe një poetesh, një shpirt i bukur. Nënave dhe vjesha titullohet Nëna Shqipe Shekullore. Nëna Shqipe Shekullore rrimbi kreshta i vështron. Sheh ku qedrën që nga deti, bite saj po i sulmon. Qelje to ka kretja në zi, zdu t'ju shoh nana në zi. Zemra saj qane loton, për mbi flamur po vajton. Nana Shqipe Shekullore, rrimbi kreshta e vështron. Sheh ku qedrën që nga deti, bite e saj po i sulmon. Klith i shqipi alëshoj i piskamen, derë për derë elëshoj vikamen. Qohuni, o bitemi, keni leju për Shqipni. Ta që të rëndësishëm dhe me ka që zemër që ti e je për mes poezistën. Dhe një tjetër përshëndetje vjen nga Kosova, nga Kamenica, profesor Njazi Kastrati. Si... I dëshirojmë suksese shumë në teatrin edhe jetë gjatë. Unë, në momenti kërë ka të dëzu poezin, kam pas të shkruar në disa poezi për tërmeti se që shkërku, mi për në momentet caktume kam dëzu një poezi e cila është të dhurë Beteja Jasharajve. Aty, ku mbrojt nderi dhe krenaria, ku vdekja ishte më ëmbër se jeta. Vendi ku u shfaq edhe njëherë burëria, trimi Adem Jashari me dëmbët e vetën. Aty është prekazi ku ndroj historia, ku Ademit Hamza mu në krah i rente, në luft gjithë së bashku gratë edhe fëmija, e kula granatohej si breshër të binte. Ushtare politë sërbë gjithë një të droguar, me tankse e topa bëllë snajper, nuk ndalonin fare duke granatuar, pritnin komandantin
një dorzuar të del. Nuk dorzohet Shqipja kur në foletë vetë. Nga armët e Shqipës, tytat vjellin zjarë. Prej Muranës lashtë, me shumë minja e vjetë, tri ditë rallazi, lufta nuk ndal. Aty ku jasharajt mbledhur në një vend, çdo shtekon luftohi për të madhën liri, çdo kush pozicionet kishte zënë në këndë, luftëtarë të njëjtë ishin të gjithë, gra e fëmijë. Mitralozi i trimit vilte ty me zjarë, ushtare policë sërbë paloheshin për tokë. Jam legjende e gjallë, u tha dhe mjashari, ndërsa tërë prekazi binte të herë barotë. Aty ku jasharët fituan për jetësin, luftuan derën vdekje për dignitet kombëtar, në luftën e përgjakshme kërkuan lirin, aty ku dhe ra komandante legendarë. Familja jashari ra për në vdekur kur, unë grinë për piedestalin më të lartë historisë për të treguar armikut edhe botës mbarë, sa shumë u sakrifikuam në kërkim të lirisë. Faleminderit. Faleminderit profesor Njazi, faleminderit për këtë emocion dhe që mban të ndezur flakën e patriotizmit, për këtë flakë që Kosova dhe ne shqiptarët kemi ende të pambyllura. Por le të kalojmë në një tjetër atmosferë, në një tjetër moment, ndoshta përmes poezisë, dikush do të sjell disa vargje lirike më të përshtatshme për këtë stin të nxehtë që na pret. Qershori është i freskët, por besoj atëherë le të na freskoj një këngë nga këngëtari ynë i minjohur, Hysni Hoxha. A i ka ardhur posaçërisht për këtë event, është një mik i jehonës shqiptare dhe e ka, ashtu si kurse juve keni poezin, pasionin duhet, Hysni ju ka pasion këngën. Me gjithse si profesion është mjek, e të tjera, a i sjellë sot në të takim një këngë premierë. Është e kënga hera e dytë në këtë takim kaq të shkurtër që vinë këngë të reja. Edhe Kristina më parë ishte me një këngë të re, dhe Hysni ju, pra jehona shqiptare me shumë fatë. Ajde dile që ke një push, o vjenusja o me gjithë rush, po të dhe jera për para, o mirë se vjenë të arte e mbara, o këtën ha Shamia, ilse vjen, nuse e shpia, nuse ajon për marrë shala, ondu në shpi kujti kara. Nusja por si flutu, djali ju me mbre, i dhe vande Ka lezeje.
jom si mbret I dhe valen fuku sa ju ka leze nusja por si flutu njali jom si mbret me të tjera poezi, me të tjera vargje. Është dëshirën tuaj nëse urdhëroni pa. Poetesh që sjell vargje për Atdheun, mirëmëngjes Atdheu im. Ju ndjekim me shumë ëndje, sepse kjo është përshëndetja e të gjithë ne për Atdheun. Për shëndetje, motra dhe vlezër. Për shëndetje, poet dhe poetesha. Vinë nga Dibra. Kam kënaqësinë para jush të shpalosi poezinë Mirëmëngjes Atdheu im e kushtuar viktimave të tërmetit. Nëntor i mallkuar i tmerrshëm i zi, kë shumë më sa shkurë për ne, qka i bëre sot kësaj tokë ti, pse dërmove mbulove shkru me hi, gjëmën që bëre qave tokën, lajme të zeza tron dita dhe botën, dhimbje të rënë që se mban do të Asdheu, a kështu të la manetës Këndërveu, toka jonë sështë mësuar të tundet, flamuri ynë s'lejon kur të ullet, pse mi more bijit e bijet nga gjiri, pse mi lëshove lotët nga syri, është dynë gjithë bota kanë mësuj Shqipërinë, vargje autokolona me flamur për vinë, që janë valë këto, e sigurt nuk janë krusht që për marinuse, janë njerëzë më mirë që, për, që ne për në ndimojnë, vëlezëve ta në dhimi të aledësojnë, dikush humbi shtëpinë mbeti në kup të qilit, dikush humbi familjen dhimbjen se dorën as dili, nëntor i liris, nëntor i zis, si vjet në lëshove dhimbjen në vend të flamurit tina dhe zinë, lotë të dhimbje lëshove kësaj toke, Çporën kon sot më në loke, 51 hyje mi shkule nga gjiri, e djepin që ma thyve sot e mbulë hiri. Ky nëntor qofti mëlkuar, himni i flamuri, pse sot su këndua? Nën këmbët e tua, sot u qa toka, për dhimjen tënde u trondit dhe bota. Ëndër të keqe pas i vjet toka shqiptare, 51 bi e bia u përsodhën në nënvare. Ky vit i zi i shkoft e mosart më për ne, Lë të lutemi të gjithë në Kur'an, Bibël e Fe, që ëndër e trisht që të gjithë përjetuam dhe djepin e fëmijës mu thyë e nërduar. Të gjithë lëtuam, vajtuam me zë, mallkim 2019, kur mësash më. Ju lutem pak e mende. Jam shumë e të shpëruar, shumë e pikëlluar, sepse Dibra, Dibra si vjetë ka humbur 4 artistë të dhejnë. Duke filluar nga artisti i madh Gjevat Fana, artisti i madh Qerim Sula, Sherif Dervishi dhe i rimi i pentagramit si që quem në Dibranë. Dhe jam tepër e pikëlluar. Në një nga veprat e ti shkruan të këto vargje. O mirë dit, o trimnesh e dheu, i artë nis, fis i kry e kreu. Vujt e prova, por si mbet e shtekut dhe jamajt e jazin së këtër pekut. Kanë qenë këto vargje që më kanë frymzuar për të shkruar poezin vjen nga shekujt Gjergjyn. Vjen nga shekujt Gjergjyn me shpat qveshur si që motit, vjen me zërin o shetim, Nuk së zgjaku i kastriotit. Vjenë sërish në lejën e vjetër, kryetrimi legendar, dhe tregon se nuk vrau tjetër, veç pushtus e travdëtar. Vjenë të glezrit duka gjini, me shpat gjveshur si përherë, ku beteja dhe uprimish, koka asmish duke prerë. Vjenë me dritë si meteorë, Në gjithë të visë ku ka shqiptarë,
vjen tek vlezrit mirditor, pas shumë shekush për t'i par. Vjen në kruj, prap gjergjë ynë, dhe të rrëqen nga kalaja, nuk e solla unë lirin, po e gjeta në zemra tuaja. Dhe jehon kyse që moti në nënqilin shqiptar, se s'ka vdek qërsh kastrioti, kryetrimi legendar. Nuk ka vdek, e s'da vdes kur, sa të ndrys djelin planet, se e ban shqipja në flamur, e majmonet avadet. Bravo, bravo. Do shta? Se nuk do t'i informohen. Së pari duha të uroj Zamirën, unë jam Kozeta Zavadane, kështë në përmjërë. Duha të uroj Zamirën së pari, në këtë përvjetor të krimit të qëllqatës jona shqiptare, u bën në vite që ne bashkjetojmë dhe bashkveprojmë në aktivitetet të ndryshme, në vëndet të ndryshme. Dhe këtë radhë qëlloj që ta bëjmë në oborin e shtëpis të familjes Zamirës, ku përruam edhe studio në re, e cila do të mirë presë artistët të fjallë së bukur shqipe, edhe të këngës dhe të vales vitështu. Nuk dua të zgjatem, vetëm se t'ju uroj suksese dhe të dalim sa më parë nga kjo periudhë pandemisë, pa pasoja, dhe të vazhdojmë veprimtaritë si gjithmonë në dobi të komit shqiptar, të kulturës shqiptare, të fjalës së bukur shqipe. Faleminderit. Bravo. Po, faleminderit. Kozita, mund ta prezantosh se ti je një prezantuese e njohur e televizionit shqiptar. Klevi si do të ndoj. Klevi si ne kam ndjekur edhe kur ka qenë më i vogël dhe tani kam shansin që ta prezantoj dhe ta shijoj me kënaqësi me prurjet e Sa smo ja si vusa
ajo ta përcjell në sa më shumë njerëz që ta dëgjojnë atë si një shembull i një dashurie perfekte hyjnore që Iliriani dhe Beglia kanë përjetuar së bashku. Beglia vjen të recitoj vargjet e Ilirianit. Që unë jam në të dy, ndjenjat na bashkojnë, kur unë në sukë të prek, t'i ambël më vështron. Një mendim të shfaq në sy, për herë në rinë tokë, se dua të të kuptoj. Të fshihem që ti ke ndërmend në sy, o sa e pastër, por si qielli. Në këtë pranverë që puna vjen, zonë shkëndojnë dhe unë besova, sa këngë tyre t'i je, ta adhuroj sa herë, ndërsy shihemi dhe sa gëzim dhe ledhatimi që të ndjej dhe më jemi. Faleminderit. Qke atë dhe u em, qfar ko qili përse qonë sët? Qfar ko tuka, pse dridhet ka qëfart? Pse atë dhe je veshur në të zi, ku ke popullin hujnë në Shqipëri? Qal ko fëmiju që dirdh lot, a kërkonu në bob e si gjendot? Ku ke bend moj Shqipëri, e ku të mbetën gjitha to shtëpi? Pse sheshuan atë shumë palote, e ku fshie djalli që bëri gjithë këtu më kote? Ho atë dhe jo djep me trima, mësuaj, pse ki gjithë këtë piklem? Në në rënoj amorosur mira viktima. Oh, dura, dura, o atë dhe o em. Mos u dorza oj në në Shqipri, se tërbota në ndim të ka ardh, kush në këm, kush me takse, për kraki gjithë vëlezrit shqiptar. Shumë bujar e zemër gjer, po i kërkujnë të lënduarit e ndjer. Mes të vdekurve, edhe Kosovar, ishim vlezër e familjar. E ti o tërmet ti qosh malkuar, që të meri na ke futur për polc, në vend që të rritemi të gozuar, roj me frikën në ngërmaz. Shqipëri, ne lutemi për ty, te din se t'kemi si drit në sy. Shqiptar gjitha ndej, ne jemi një, o zoti madh, halën bi halë, ti mos në vë. Lutemi për viktimat e tërmetit, tre një pleq në lullet gjenetit. Si ju harojmë kërsa t'jemi gjallë, në zemra tona do t'ju mbojmë. Një duar të pëtitje dhe e përshëndesim për parimin që edhe me sakrifit ka ardhë në të takim ma të ardhë që të ruar nga dy tjem të dite nga Bashkëshortja. Në ka të ruar familjarisht në sërë. O Silva, një minutë, ka është një përbërë? Një minutë sa të marë... E, një sekundë, se është pak mikrofonin. Jo, një sekundë sa pjatë. Lideri i festivalit, vargjet më të bukra për vitin 1920. Mediona Sula. Bravo, Sula. Bravo, Sula. E bërë fotografi? A bën? Po. A bën? A një skëndurat, jo? Ju dua dhe respektoj me gjithë shpirt, ju dam të gjithë me një zemër. Një përshëndetje për gjithë juve. Dhimbje dhe shpres. Hapet lajmi në çdo an, në Shqipëri ka karakter met. Në Durrës, në Thoban, e në Tiranë, në shumë vende ka dobit. Për mbi shpi, e mbi palate, si valdet dhe met i zi. Rënë njerëz, këjtë të papajshëm, gra, burra, pleqe këmi. Djetë tërmeti posi zjarri, gjdo kusht merë e gjdo kusht zi. Qfa i patën kësaj bote që në togji, që në togjit me tragedi, ku do shohësh plot gëmada dhe ku foma në mbrënoja, luma to që ku në dorë dhe shkëllqien si Shqiponja. Sa ku foma në mbrënoja, o bo që në zurit meri.
por kjo plak që na tërmeti, mu në zemrën e na theri. Rrës Kosova një martire që e para u Gjepan, i me vlezër të një gjaku që dhe vdekja do të standar. Diaspora ju një kombit, jetoj dhimbjen bashkë me ne, u thret dhimbje kontribute, flamur vlerash e shpëne. Edhe shtetë e tret e qakë, solidarën me dhimbjen tonë, ku shharon plakën e vjetër, dhe të rejnë, shpite mjekonë. Humanizmi që sot falim, vide Shqipës në përbot, e shbekimi me i shenjtë që në falë i madhë i Zotë. Kam ditë që toka dritet e gjumi Shqipës si ka ikë, e rësira e natës e gënjion, nga shtrati vdekjes jam mori bitë. Te këtë shoqë përpëllitesh, në ngërmalla që e ndet i biza po përkon, trupin ti e përshkron dhimbja, edhe loti jo s'pushon. Edhe qjeli së përqar, bashkë me të qande ti, se shqipes ju prejnë flatrat, ku nga gjiri saj së të ruan ëngjët, bitë për të mbyllu në kapas të akull e të zinë. Së të malkoj do të më shqipja ime, edhe pse jam shytur në varfëri, të këti linda e urita, e nga ty krenare doa të vdes në qenë të iki. Ti e tokë e prentuar, tokë e lasht e larmi gjatë, të këti prejnë eshtrat e të parve tanë, prejnë eshtrat e prindrëve të mi. A ty dua dhe unë të prejnë, se ti je tokë a mëndë. Edhe pse flamuri ku që zi, gjusë më shtisë po valvite, ti e Shqipe që flëtëronë, se ke në kra Kosovën trime, e gjithë botën që pëton dhimonë. Ah, moj zemër në flëtërim, ndalu pak dhe mua më merë. Se jam jo të bi e përmaluar, e gjithmonë në shpirë, ty do të kemë. Zonë e ndëruar, jemi shumë të knaqër që kemi në mesin tonë dhe ashtë më tepër me vargjit tuaja. Nëse do të recitove diçka nga to, do të ishte në nderin tonë. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithëve dhe ju uroj suksese të gjithë poetëve. Vendi im. E dëgjova zërin tënd kur gulqoj thellë si klithëm, vëndi. E dëgjova kur thiri se jehon më lëngjimi dhe më the mosik. Mosik më the kur e braktisë u braktisë nga rinia, syri loti shteri. Mosik më the, e re isha dhe unë, në shpirt me ishte ngullur një thikë. Unë zërin tënd e ndjeva kur telat e violinës me u i vajtonin. Dhe dridhjen e telave të lahutës nga lartë e ndjeva thellë në kraharor. Në prerin tëndu derdha një pikloti, kur më rodhi me dhimje nga syrin, falni se kam një qik problem e sytë. Ma fshive mos të ndija dhimje, loti më të poshtë mos të më pikoj. Kokën e mështeta në prerin tëndë, desha ca përkudhelje. Doja rahet e zëmrit në prerin tënë të qeta të pushoj. Ti vura dorë në plak të ndjeja rahjen e porta a ordës. Bite tu të këthyën krahat, ikë në përbot si zojtë shtektarë. Sa krenare jam për ty oj bukura, perëndesha ime arbëri. Kur së të këtheva krahat, as kokën kur se mbajta më njanë. Unë bështeta fort në tungën tëndë në rënjët e tua të thela. Ti më thërkove kokën më the, më shtetu të ku, më i bi. Dashuria për ty vëndim, si kristali ku luar nga zëmra rodhi. Të hodha një mantel, të përkëdhelja si fëmi të mështolla. Fytyrën të alava, shdo më njës me vesën e agimeve të bardha. Një mbi krenare, vargjesh të vendosa, si kurorën mbi velo. Kudo ku këmba shkeli, emrin tëndë, pikturuar e kisha në balë. Sa rrugë të gjata bëra, jam krenare, thash, që jam shqiptarë.
në fluturim me shqiponjë, emrin tënde skalita me shkronja të arta, o sa e lumtur jam, se Zoti më pagëzoi me emrin shqiptar. Liliana në vargjet e kësaj poezie, Qyteti Fantazm, ku t'ja keni kushtuar? Kushtuar qytetit tim, qyteteve të gjithë, dhe më thënë, se më shumë tërmeti ranë në për Shqiprinë e mesme, dhe më shumë kjo të rëndit, paka shumë në për qytetet e vogla. Edhe titullohet... Apro kemi dhe kemi, bravo. Titullohet Qyteti Fantazm. Nuk di ku, nga ta filloj, ku paniku është i pranishëm, në çdo njeri e fëmijë të kësaj toke, në çdo fytyrë buzëqeshja ngriu. Mbështetja mes nesh është e pranishme, e treguam atë ditë, tek ajo katraur, menduam se u kthye bota përmbys, se toka shkoj lartë, e u bëqia. Një ullërim e detin nga thellësia erdi, gjitha jo energji që liroj në tokën. Nxori në pa të palarat e qytetit, të ngritura në kriter, e pa kriter, mbi tokë, si kërpudha mbas shiu. Val, përse u shëm kjo kalaja jote? Kala, pa themet, e ndërtuar mbi rërë. Kjo, sështë as dicitur, as piktur, ngërhinat e babësis e të pangopurve. Njërzia e pafajsh me ullur që njëzuar, lullet me kokën lartë, lutemi me kokën lartë, e sytë nga qeli, që djeli të dalit të ngrohë këtë tokë, të kthehet busqeshja në mimika tona. Kjo dorë, që tundi e shkundi tokën, u bë një mësim e një ndërgjegjësim. E pa njohura
çuditshëm u bë informim. Nga gjumi letargjik të gjithë u zgjuan. Gjësia që ta lexoj poezinë nga miku im Prof. Xhavit Gosa, i cili projeton në Londër dhe në pamundësi që ai të vijë sot këtu, mua më dha besimin dhe ndjem jashtëzakonisht i lumtur që do ta lexoj këtë poezi. Përjetësisht si pranvera. Po, pse Zot javrove ëndrrën e blerët. Nuk ja pes syrin plot dritë e forcën e shpirt, me pallat mbi shpinë ai prapë ndronte të për shpresë, se lëshonte ëndrrën humnerës pa njerëz të dritë. Bos më buloni me kurdele të zezë ëndrrën luzënjore, djerin i të fluturojnë qiell më s'yesh me të orë, të bëhet pika vese mbi lulet e bërivodhe, të bëhet ujburimi kalimtarët buzë të njomin. O Zot i madhë, merë ëndrrën e ti të blerët, je biblerimin e lisit të motit atje ku e lindi nëna, e mundi trishtimin e ngërmallat e tërmetit, Klement Qupi, përjetësisht i bukur si pranvera. Ju falenderit. Interpretimin më të bukur e japim një djalë të ri Edonis Buzhala. Suksese, suksese dhe më bje mirë që të poezi më kësë arro kërë. Në duhe shkë të mund poezi. Se të ikim prënda e së largë. I herë por isha shumë emocionume. Përfitoj këtë të përshnes ikonen, shpirtin artist, të madhen Margarita Gjepa, që është prezent se këtu me ne, edhe në kushte, e maj me në vjetë, në kushte jëtë mija shvetsore, ka sakrifiku. Kjo është forca jonë, kjo është digniteti jonë, kjo është mështetja jonë ma maj që më të kena. Dhe konveni jonë shumë artiste, po artiste t'ilë, po atë është me fyja s'kenë, me shpirtin artist që flet me lënë, flet me shpirt, ka një dëshurit madhe njërzore, ashtë e vetë mja madhja Margarita Gjepa. Bravo! Dhe ju vetëmon, kanë respekt gjithë. Ta shti, on, bravo, për e klishulli e shumë i mirë dhe ti, dhe je krau i djathë i të madhe Zamira Korancë. Një përshtetit veçantë e përmeritën dhe zonja Mira Korancë, Zamira Korancë. Ajo është i sakrificë gjallë, ajo kushte po kushte në mlevë. Dhe i thashë në telefon kur unë godi nuk mujta me arë për kushte që... Kom një do profit e zotri. Ata që e kanë parë s'kenë si unë. Ju përshëndes të gjithve me dashuri dhe respektin më të madh. Në radh parë përshëndes dhe uroj nga zemra presidentin Zamira Korancë bashkë me bashkortin e saj Benin. Kje shikoni sa mjedisët bukur kina ka krijuar këtu në shtëpinë e saj. Porime dhe për sallën e re, që ne në të ardhmen do t'japim koncerte. Janë pasionant, janë të papar këta burë e gru. Me pasion, me dashuri, e dim të gjithë se qarë dim e bari. E dim, për bëjnë, dashuria e madhe ki bënë. Unë të urojnë nga zëmra, gjithmonë suksese, edhe shëndet familjes të ndërë. Amin. Suksese bashkë dhe shëndet. Përgëzoj gjithë poetët përgëzoj për vargjet e bukra që na përprunë. Mua gjithmonë me emocionojnë vargjet i bje gratë. Sepse gratë tona, po e thonë bukur fjallin e tyre, dikur nuk ka qenë këtë guzim.
ka që kemi qenë më të drojtër atë, kemi hapur gjërat. Prandaj sa po vin, po bjen me mesazhe, poezi, me një lirizëm të thoja se vet gruaja është lirike, është poetike. Edhe po na vjen prurë shumë të bukura. Poezinë më vjen mirë që e duam se unë dua shumë poezinë. Ajo më ka gjetur në skenë, edhe është sinteza e artit, është gjë e bukur shumë. Dhe me thënë, në një barkë, njëri u shprej mendimet, ngjarjet dhe emocionet e bukura. Është eleganca e shkrimeve të e artit. Shmim në parë, mund të ndajmë tani, e? Po, pa tjetër. Shmim në parë, në bëri për shtypje të themë drejten, poezia dhe mënyra si e përduri zonja, sepse poezia kishe një mesaj njërzor, do të thoja, si të mos tani që kemi nevoj shumë për këto mardhënet njërzore. E merë Lola Sheu, qëmim në parë. Bravo, e gëzosh dhe mëra. E gëzosh Lola. Po e të vjurë të mërë? Lola e gëzosh, ja pashmerte. Urdra, da i bëjnë pozë këtu. Shmimin e dytë, me knajqësi, me gjithmen, ishte një gje e freskë të thoja, interesante dhe me një emocion të bukur e përsoli Nezi Plaku Velaj. Brava! E gëzosh Nezi? Ata është e emocionat fitoj? E gëzosh me shnetë. Gjithë po. E meritan. Vdojë dashura ime. Qmim nga juve. E meriton. E meriton. E meriton. Kuse qmimin e tret, me respektin më të madhë, përparim Luca. E gëzosh, e gëzosh. E gëzosh, e gëzosh. Faleminderit që ka ardhur. Faleminderit dhe juve të dalë ma shpirti këto të vargje. E gëzosh. E gëzosh. E gëzosh. E gëzosh. Artistik, antologjisë, Jona Shqiptare, Vimi 20, Qmimi pari e Petre Regina Starkaj Rekoni. Për Italim. Për Italim. Për Italim. Gjithë morë me kokë poshtë, kjo e marë shumë. Qmimi një të përgjemi më të bukur. A, falem dhe shumë. Ju falem njerën nga zemë edhe profesor Isha. Gjithë. Kemi darë Shqipërë. Edhe tre qmime për poetët nga Kosova. Qmimi tret për poetin Aziz Bytyqi. Kalo më ta, kështë tjetë, kështë tjetë, kështë tjetë. E meriton, gëzofsh. Ajo është shumë e meriton. E poezia jo të shumë. Vja mirë se e ka përzjedhë. Shmimi i dytë, Njazi Kastrati, nga Kosova. E për poezin më të bukur dhe interpretimin më të mirë, e merë Shevqen Dinaj, nga Kosova. Ndërët, vërtet është kënësi e jarë zakonëtë për mua që të marrë këtë shmim pikrish në Tiron dhe nga ju, dhune e modhe në rrugë, dhe nga Zeta Zavaloni, një të poete, një të talentuar që shumë herë ka morë shmimit parë. Artistë gjithanë. Vashtu edhe nga poete. Janë edhe disa të shmime si lider nderit festival. Lider nderit festival. Festival. Kristina Ndoja,
Je për titulli poetik kombëtar në infrashëri për vitin 2020, profesor Shaban Emiri. Liderit festivalit, vargjet më të bukra për vitin 2020, profesor Prenk Leshi. Bravo, Prenk. Ajde, profesor. Apo, ma. Apo, ajde, profesor. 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 Apo, ajde, Më vjen keq që ona në fakt do t'ja dërgoj profesor Raki Kvisha, e falenderoj, nuk po e gjej sinqerisht titullin e poezisë më të bukur, do t'ja dërgoj me ime, mjafto që unë po e përsëris këtu. Mimoza e kam këtu, nuk po e gjej, po që do po e shkohna, Valbona Abazi, Miranda Derti. Sonja Miranda Derti. Edhe kush të këtë kem haruar, ju të mua më lajmëroni, por Periki Shuli ka titullin e interpretim të bukur kërkoj ndjes, por nuk po i gjej si full profesor. Edhe ju. Sonja Ubekov, unë kam dëshirë një foto artistika aty, edhe i them fornisë. Unë ndodhem sot rasisht në si ushë. Joni! Me profesor Frenk. Por kjo atmosferë e kryu me sot këtu, nuk vasë si mos të të nëzisë, të posë pjesë e sajnë. Normal është më shumë, kur në këta aktivitet morën pjesë personalitetet skenës, si Zoja Margarita, apo se Karani, si Zoja Silvana. Gjithashtu edhe përvjetori i kësaj shoqate me një emër kaq të madh, Jehona Shqiptare. Kështë desha, t'ju interpretoj dhe unë ca vargje. Unë jam për nga zonatit piktor. Jam dhe poeta. Pikturi ko të në mërë. Nuk ka se si, ti është piktore, mos kërë të mojnë të mojnë. Dhe nëjko, është poezi në mërë. Dhe, një përshëndes për ca vargje që e kanë zëna fillën herët në rinin time, atëhere, kur unë isha në zënë si liceu të artistik, por makinaria ushtarake serbe është shtypte vlezrit tanë në Kosovë, studentët. Ku i ka globi më të bukur amalet, ku jetojnë veçhtoj zovallën, ku ashto ka mashtat zanë, ku fëlenë veçhqipet kanë.
ku me arpe shohet kurje, ku shflak, ku qelë bëshuri, ku me vdekin matet jeta, rënd një popull në trojet veta. Bravo! Banor, lisa vojnë gjaj në shtanë, në tronë kullot me galanë, erën lule unë banë gëzimi, e talë në trini unë merë zemrimi, në kuvend pajtojnë rufet, për vatan kuburi o flet, skërkojnë shera spesojt e malit, e miki bëhen gjdo utarit, bukurit, kush si a lakmoj, kush sul shumë dha me thoi shumë sultana prej Azije, e prez mas brezi krajla Serbije, plak të thella në përmote, mori zemre kësaj toke, rema gjaku shpërthin për i kurit, me rujt gjyre në flamon. Bravo! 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 Complimenti! Bravo, bravo, Urine!